Linjat urbane janë zgjidhja që shumë qytetarë në Shkodër kanë për në mbrejtur në destinacionin e tyre, por çka i shqetëson qytetarët të shërbimit që kjo linjë ofron? Mos e erimi dhe vunesat në orare janë vetëm disa prej shqetësimeve me cilat qytetarët përballen çdo ditë në autobuzet e linjave urbane. Qytetarëve shkodranit duhet presin me rreth 40 minuta pranë stacioneve për të lëvizur vizir me urban. Krahas vunesave, ato shprehen të revoltuar edhe për kushtet e autobuzave. Katastrofë, as ka kondicioner, s'ka asisem. As ka në orare, as ka në asisem. Pëjti shumë për me lëvizur me urban? Një orë, atë jenë perës. Shërbimi i lodhën. Se? Vëna në eshëm. Sa urban e në qytetarë? Me sa dion, 2-3. A keni shumë që i pëjti këtë urbanin? Në kena edhe të në Shkodra, mos me pasve dy ato apuzda në krytë të në Shkodrës e në fund të në Shkodrës. A bënë kështë? I orë, e sa ma shumë, edhe ma pak ka i herë. Njën i shkojnë, njën i vjenë, nuk është e logikështë. Ndodhur në këtë situatë, qytetarët kërkojnë përmirësimin e kushteve, pasi shërbimi që ofrohet në linjat urbane nuk e justifikon çmimin prej 40 lekësh. Ndërkohë, në lidhje me këtë situatë, drejtuesit e kompanisë së transportit publik bëjnë ditur se në shtator do të ketë restrukturim të kësaj linje.